Drejtësia tranzicionale është çelësi për një të ardhme paqësore dhe të drejtë. Cilat janë zgjidhjet për të siguruar që drejtësia të arrihet për të gjithë? Për të adresuar shkeljet e të drejtave të njeriut, është e rëndësishme të kemi gjykime të drejta dhe procese penale që mbajnë përgjegjës autorët e krimeve dhe ofrojnë drejtësi për viktimat. Reparacionet janë thelbësore për rindërtimin e jetëve të viktimave. Ndër të tjera, këto përfshijnë kompenzime financiare, mbështetje psikologjike dhe sociale, veçanërisht për gratë e komunitetet e nënpërfaqësuara. Reparacionet kanë rëndësi simbolike dhe juridike. Ato adresojnë nevojat fizike, psikologjike dhe sociale të viktimave të konfliktit, si dhe sigurojnë drejtësi për integrimin e tyre dhe të familjarëve të tyre në shoqëri. Reformat në sistemin e drejtësisë dhe të sigurisë janë të nevojshme për të parandaluar përsëritjen e krimeve. Kjo përfshin trajnimin e zyrtarëve dhe rishikimin e ligjeve. Zbatimi i këtyre zgjidhjeve, ndjekja penale, reparacionet, perspektiva gjinore dhe reformat institucionale mundëson ndërtimin e një të ardhme të drejtë dhe paqësore.